63% e kontratave nga institucionet janë regjistruar në shkeljet e afateve ligjore. Kreu i kontrolit të lartë të shtetit Erben Shehu në prezentimin e raportit të vitit 2019 në Komisionin e Ekonomisë, deklaroi se ky ishte një problem i ndeshur gjatë verifikimeve. Fenomeni i regjistrimit me vonesë i kontratave të lidhura nga institucionet qendrore dhe vendore vazhdon të jetë i përhapur dhe gjatë vitit 2019 konstatuar në 18.024 raste me vlerë prej 98.3 miliard lek ose 63% e të gjithë kontratave të regjistruara. Duhet bëjmë përpjekje që konstatimet e KLSH-s të zbatojnë në mënyrë që raportet tona të jenë efektive. Kontratat e lidhura me vlerat më të larta se fondi disponueshëm ishin një tjetër shqetësim. Dhe këtë vit u konstatuan veprime jo në përputhje me aktet ligjore dhe në ligjore në fuqi. Përfshirë këtu marrjen e angazhimeve buxhetore pa pasur në dispozicion fonde buxhetore, të cilat paraqesin një risk të shtuar në cenimin e paqëndrueshmërisë së borxhit publik. Një tjetër problematik ishte dhe rritja e stokut të detyrimeve, sidomos atyre për vendime gjyqësore. Krijimi i detyrimeve të prapambetura është një fenomen në rritje, si pasoj e thyrjeve në vazhdimësi procedurave miratuese të angazhimeve buxhetore dhe mungesës kontrolleve në masë dhe masave, në regjistrimin e dokumentave dhe transakcioneve përkatëse. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se Ministria e Financave nuk ka kontroll mbi detyrimet e prapambetura.